Vanessa, një çift i është grabitur orëve të natës duke përfituar që të rinjtë kishin ikur në emigrim në Gjermani prej pothuajse një muaji. Sipas familjarëve, gjithçka duket organizuar mirë pasi grabicit kanë marrë rreth 8 milion lekë mall, që bashkëshortët, prindër të dy fëmijëve, mbani në banesë pas dështimit me një biznes të sapo mbyllur, si edhe orendit shtëpiake. E shapo kyçi i atij komshis, prer, kanë hapur edhe gardin, dhe pasaj kanë ardhur, kanë hapur bazhurën këtu. Dhe prap malli që është marrë, ka dalë prap po andeja. Për familjarët, grabici duhet të jenë personat e njohur, pasi kanë ditur si të hynë pa u diktuar. Tani kur ndata 28 mars, për në Gjermani, punuan 15 vjetë në Greqi, punuan, luftuan, e quan plaçkën të gjithë këtu, dhe në datën 16 prill, për 24 ori ku plaçka komplet. Ikë vetë për bukën e gojës. Kanë hapur gjerdët e komshis, kanë hapur bazhure, edhe kanë marrë mallin e dyqarit komplet, pas e çka pasë rondit shtëpiake, i kanë vjedhur komplet gjitha. Ta afërmit e bashkëshortëve të grabitur, thonë se kanë bërë denoncimin në polici, por deri më tani nuk ka persona të ndaluar apo shoqëruar për ngjarjen.